Kampanja Mendo është krijuar për t'ju shërbyer të rinjve, cilët përballen me probleme. Më saktë, ajo synon t'i përkrah ata të cilët bien prej e diskurseve radikale, ideologjive ekstreme dhe përjetoi bëhen vetë ekstremist. Identifikimi dhe dekonspirimi i celulave të cilat me gjas janë mjaft aktive edhe sot e kësaj dite, përkatësisht demaskimi i rekrutuesve, është njëri ndër qëllimet e institutit INSID. Për këtë e kemi të ftuar zotin Albert Berisha, themelues të këtij instituti, i cili para pak ditësh bashkë me kolegët e tij e lansoi fushatën në fjalë Mendo. Albert, mirë se erdhe. Mirë se erdhe, faleminderit për ftesën. Le t'ja fillojmë intervistës me një nocion shumë i lakur, gjithmonë në këto vitet e fundit. Për nga burojnë idet radikale, dhe qka është për ty radikalizmi? Nëse këthemi si pas me studiu ma thellë konceptin e terrorizmit edhe radikalizmit për gjatë historisë, janë koncepte që dalojnë njona për tjetërës. Radikal jo do mos dëshmërisht të me thonë ditë shka i keqe. Radikal me përkëtyr Shqipi bjen rënjësor, ndryshime rënjësore, ma shumë si i përafruat termit revolucionar. Pra, diçka që dikur që nuk pajtohet me status quo, dikur që nuk pajtohet me gjendin aktuale, sociopolitike, dikur që nuk pajtohet me establishmentin politik, kafetar, ideologik, krijon këto bindje për ndryshime rënjësore, radikale. Rëndëm, në shumë të në rasteve, njerëzit nuk arrinë që në përmjet fjallës ose shkrimeve ose veprave parsore me arritë deri të këto ndryshime, edhe vinë deri të devijimet të cilat shpijin drejt dhunës, përdorimit të dhunës. Edhe rëndëm, personat radikal ose organizatat me prapavi radikale nuk kanë forcë të mjaftueshme ushtarake ose forcë të mjaftueshme të strukturave sigurisë për t'i bë ballë aparatit shtetëror, edhe shëndrojnë veprimtarinë e tyre në një farë lloj lufte ideologjike kundër të gjithëve, përfshi aparatin shtetëror, përfshi institucionet që i përkrajnë shtetin edhe madje edhe pjesën më të madhe të qytetarëve me qëllimin që me kriju frikë. Koncepti terrorizmit, për hirë të së vërtetës, nuk është as pak koncept që i takon ka të bëj me islamin ose që buron nga islami ose që ka pas lidhje ndonjëherë me islamin. Po veç është kërkoj ndjesë për ndërprerje. Është përvjedh këtë lloj tokë fjalshi edhe është, si më thanë, ka bashkëtu për një kohë gjatë me diskursin, sidomos publik edhe nga gazetari. Jo ka, vetëm të ne, po... Është bo e modës që terrorizmin me identifiku me islamin ose me përdorë sa ma shumë që është e mundur të termin terrorizm islamik, sidomos e pak para përfundimit të luftës së ftohtë, në kohën kur fillon, do me thonë, bie kolonizimi edhe fillon procesi i pavarësimit të shteteve arabe dhe njëkohësisht një lloj vetëdije të bota islame për me një lloj vetëdije dhe një lloj synimi për me rikthy lavdinë e botës islame. Edhe çdo tentativë e tillë për gjatë historisë është pa me një, është shtyp, për hir të vërtetës është shtyp dhunshëm shpeshherë nga shtetet edhe nga partnerët e këtyre shteteve ndërkombëtar. Edhe kjo ka shkaktuar revolt akoma më të madhe dhe secila organizatë që pastaj ka tentuar me një farë forme me pas kësoj lloj veprimtarie është cilësu si terroriste. Tani, nuk do të me u shfajsu gjatë tërë kohës, është shumë e vërtet që gjatë historisë janë shfaq organizatat ndryshme, të cilat e kanë keqpërdor islamin edhe cilat në fakt kanë bërë dhe veprime terroriste, edhe në raport, mas shumë të madje në raport me muslimant. Edhe me vendet tjera dhe me pjestarë të besimeve tjera, po viktimat kryesore të terrorizmit kanë qenë kryesisht musliman.
Por insistojnë atë që terrorizmi islamik nuk është as pak term që i shkon për shtati islamit, për shkak se historikisht islami e ka që nga fillimet e veta e ka të qartë ndarjen në mes të islamit edhe dhunës. Organizata e parë terroriste në fakt për hir të vërtetës, nëse kthehemi thellë në histori, është një organizatë hebreje, Sicarios, të cilët e kanë formuar një organizatë për t'i sulmu kryesisht perandorinë romake dhe zyrtarët romak në atë kohë me mjete të dhunshme, ndërkaq termi terrorizëm politik është përdorë për herë të parë nga diktatura jakobine në Francë, pra ajo termi që e përfarëson terrorizmin më tegër, që është peshere terrorizmi shtetror. Pra terrorizmi nuk ka të bëjë as pak me islamin, në fakt me asnjë grupacion ose ideologji të shëndosh, mirë po keq përdorë që peshere njerëzit me bindje edhe orientim terrorist keq përdorin religionin, keq përdorin ideologjin, besimet e njerëzve për me arrit qëllimet e veta politike. Dhe më thonë termi, se tash fjala vjen, penalizohet cili do që e përdorë këtë lloj tokë fjallëshe për në kuptimin se bie në ndesh me ligjin për nëzitje të rrëtjes ndërfetare kështu më ra. Të pak të nësot ka pak ndoshta të atil që përdorin këto, ka një histori këtë lloj termi. Mirë po në parim, du të them, se e thate edhe gjatë për hapjes lansimit fushatës që një farë mënyre gjitha këto grupe janë instrumentet politikave më të mshefta, grupeve politike, grupeve të interesit shumë të mshefta, para politike shumë. E thashtë dhe ma ere du të bëjmë dalimin e qartë mes islamit dhe muslimanve edhe terrorizmit si fenomen ose ekstremizmit dhënshëm si fenomen. Ideologjia ose përdorimi i islamit, i religionit për arsye ideologjike ose për synime politike, shpeshere ka baqë, do me thonë, shpeshere ka baqë njerëzit me mos me zgjedh mjete, ose me përdore dhe mjetet e dhonshme për arritjen e këtyre qëllimeve. Tani, historia në mësën që nëse kthejmë në fillet e organizatave, se cila prej tyre në kohën e themelimit të tyre është themelu për një arsye të caktuar, për shkak të presionit jashtëm, për shkak të presionit brendshëm, për shkak të luftrave, gjendjes politike në lindjen e mesme, neokolonializmit, për shkak të revoltës, gjithë shka tjetër, do më thonë, ka pas arsyetime ndryshme që njerëzit janë revoltu, dështimi revolucioneve, dështimi agjentave politike ka sjell deri te formimi i celulave të vogla, të cilat mandej kanë përdorë edhe dhunë, kundrejt shteteve në radhë parë, ambasadave, edhe pastaj edhe kundër njerëzve të zakonshëm, duke mos i zgjidh. Me gjithat është grupi izolum në kuadër të komunitetit madh prej 2 miliard muslimanve, është një grup jashtëzakonisht i vogël, të cilët shpeshherë munden edhe me u keq përdor prej shteteve, prej agjensive të ndryshme, edhe për arsye për të agendave politike. Në këtë kontekst shumë të fragil një farë mënyre, ju thatë ndër të tjera që Kosova është vend që u citoj fushbetej për blerin e shpirtrave. Kosova është një lloj fushbeteje geopolitike në radhë parë. Për arsye se gjendet në qendër të Ballkanit dhe secili shtet përreth, po edhe shtetet më mëdha i ka interesat e veta geopolitike në Kosovë. Qofshin ato shtetet nga lindje ose nga perëndimi, nëpërmjet Kosovës synojnë me arrit avantazhin e vet geopolitik në rajon edhe në Evropë. Përpos interesi geopolitik arrihet shpeshherë jo nëpërmjet të dhunës ose ndërhyrjes ushtarake, po më shumë nëpërmjet një lloj investimit ekonomik në mas të madhe ose investimit në edukim edhe përhapje, edhe treta është përhapje së ideologjisë. Përhapja ideologjisë krijon më shumë të agent,
nëse mundemi me quajt ashtu, agent të një kauze, të një politike, të një shteti të caktuar, të cilët veprojnë për me i qu për para interesat e shtetit që investan në këtë vend. Edhe si të tillë kemi shtete nga lindje nga perëndimi që synojnë me investu në Kosovë nëpërmjet të ndihmave humanitare, nëpërmjet të investimeve të shumta, nëpërmjet të hapjes së institucioneve të edukimit ose marrjes së të rinjve tanë përmes studiu në vende ndryshme, nëpërmjet bursave ndryshme. Edhe kështu krijojnë një lloj baze, një lloj celule të ushtarëve të besnik brenda për brenda territorit të Kosovës, të cilët në një farë forme i çojnë përpara kauzat edhe interesat politike të këtyre shteteve. E dini se tani mos flasim vetëm për vendet e lindjes të mesme, po e dini për shembull që një rast i konvertimit nga musliman në katolik i hipet një lloj pompoziteti i madh jashtëzakonshëm medial. E dini se sa i madh ka qenë presioni gjatë këtyre viteve për me bindë njerëz që në të kaluarën ne kemi qenë katolikë dhe si të tillë duhet kthehemi në origjinë. Në fakt kjo nuk përkon as me të vërtetën historike për shkak se shumica e Kosovës edhe jugut të Shqipërisë i kanë takuar perandorisë bizantine. Pastaj ortodoks po arriti. Pastaj perandorisë bulgare dhe serbe që dhunshëm ose vullnetshëm e kanë përhap ortodoksin mesin e këtyre trojeve dhe shumë pak ka pas pjesëtar të besimit katolik, kanë qenë oaza të caktume. Ndryshe ka qenë për shembull veri i Shqipërisë ose bregdeti i Dalmacisë, që kanë qenë më të dominuara nga katolicizmi për shkak të influencës romake dhe më vonë influencës latine dhe më vonë venetikut edhe së fundi Italisë edhe Austro-Hungarisë. Mirë po pjesa tjetër përfshi Kosovën, Maqedoninë e sotme, jugu në Shqipërisë kanë qenë pjesë që i kanë taku ati qytetrimit ortodoks të perandurisë bizantine, e që me ardhin e perandurisë osmane është në fakt me pranimin e islamit, shqiptarët e krijojnë identitetin e vetë nacional, edhe për këtë arsye mendoj se islami dhe shqiptaria janë dy konceptet të ndërlidhën në njëna me tjetërën, edhe mendoj që islami është palca kurrizore e formimit të etnisë shqiptare, përdorimit të emrit shqiptar, edhe kjo kulmon me lidhjen e Prizrenit, me formimin e konceptit të kombit politik shqiptar. E qartë, me gjithat, t'inglon sikur ne jemi prej letë edhe si musliman, për këtu lloj ideologjish, për shkak sepse ndoshta nuk e njohim mirë islamin? Edhe kjo është një ndër faktor, për shembull, gjendja e rëndë ekonomike e njerëzve tonë, pamundësitë për me shfaq talentin e vetë, pamundësitë për me ndërtu jetën ashtu që duhet, pamundësitë për me lëviz jashtë vendit lirshëm në pjesën tjetër të botës, regjimi vizave, jo stabiliteti politik, papunësia e madhe, korrupsioni, nepotizmi, mungesa e sigurisë dhe vizionit për të ardhmen, krejt këto janë faktorët që i bëjnë të rinj tonë shumë të qasshëm ose vulnerabël kundrejt këtyre investimeve të huaja që vijnë këtu. Në një farë formë është preje lehtë për arsye se njerëzit kërkojnë një lloj prehje emocionale edhe shpirtërore, edhe me pak ndihmë let mund të shmej këtu njerëz që me shërby një ideologji e caktume. Tjetër problem është mungesa e edukimit mirëfillt në për institucionet tona shkollore dhe për hirtë vërtetës sistemi jonë arsimor është pothuajse i kolapsum. Gjatë tërë këtyre viteve ne prodhojmë kuadrat e tana të ekonomistëve, ndërka gjendja ekonomike mbetet po e njëjta, prodhojmë gjeneratat të juristëve, ndërka sistemi juridik është i kolapsum, prodhojmë gjeneratat të mjekve, ndërka që mjek t'ikin gjdo ditë ma shumë prej Kosovës. Pra, gjithë shka lidhet me sistemin ton arsimur. Edhe, po ashtu edhe mos njohuria për islamin burimur, shpeshere bënë që tri tanë me marë rrugë t'gabume ose dije prej t'gabume prej personave ose organizatave t'gabume. Pse se ka ndodha një lloj shkëputje gjatë kohës së komunizmit edhe pastaj një lloj presioni i madh edhe gjatë kohës së demokracisë,
gjatë kohës së pas çlirimit, as demokracisë fundesh me i thonë, ku është bërë një lloj fushate kogja e egër prej medjave, mas të tam medjave së është e pa drejt me cilë sukret medjat si islamofobe, në fakt është shumë e pa drejt. Mirë po prej individve të caktum, prej analistve, gazetarve, publicistve dhe politikanve, të cilët me një farforme kretë këtë dështime tjera i kanë lanë anështë dhe janë marë kryesisht me një loj saimi në një armiku të brendshëm atë jashtëme që ka qenë islami. Pra, kemi pas një shkallë kogjat nalë të islamofobisë që në fakt ka kriju edhe një loj reakcionit e njerëzët edhe ju ka dhonë argument atyre agendave të jashtëme edhe njerëzme me priri ekstremiste që me shpërnda ideologjinë t'yne të brezat e ri. Kemi qenë vetë dëshmitarë të këtyre përqarjeve, përplasjeve, debateve të pafundme. Spari brenda bashkësis islame, brenda bashkësis muslimanve. Metodat, si që po thuti, edhe mnyra që është servu si problem në opinionën publik ka qenë këti gabume, ndoshta dhe edhe e qëllëmshme. Si do qoftë, qka duhet bëjmë tash në këtë situatë, në këtë kontekst, këtu ku jemi? Si eshe spari si gjendjet, edhe qka me ndonë ti që duhet ndërmarë institucionet? O me ndoj se për këtë gjendje ku jemi sot, se cili institucion e ka pjesën e vetë të fajtë. Tani, kur flasim për politikën, politika e ka pjesën më të madhe të përgjegjësisë të fajtë. Po ashtu edhe institucionet e sigurisë të cilat mundet me orësitu që s'kan pas kompetensat mjaftushme ose diçka e nqashme. Edhe brenda bashkësisë islame nuk është trajtu fenomeni ashtu që shduhet. Në vend se me investu brenda institucioneve tona arsimore, ose në vend se me i rrit kërkesat për lejimin e edukimit fetar brenda shkollave, njerëzit tanë kanë preferu që me dërgu njerëz me studiu jashtë vendit, edhe rëndon këta njerëz janë këthy me ideologjitë saktume komplet të ndryshme prej realitetit që kanë bizotru në Kosovë. Edhe pastaj, po këta individ kanë kriju një loj revolte kundrejt bashkësisë islame dhe ati rendit interpretimit tradicional që ka qenë Kosovë, edhe këtu kanë fillu me u shfaq ato përqarjet e para, të cilat në një mënyrë në një tjetër janë adresu publikisht në mënyrë shumë të gabume. Edhe kritika ndaj bikut ka qenë gabume, po nikosisht edhe reagimi bikut ndaj tyre njerëzve ka qenë gabume. Tani, kur flas për bikun, nuk flas komplet për organizatën, se brenda institucionit të bashkësisë islame ka plot njerëz të mirë dhe imam të mirë, të cilët sinqerisht të qëndrojnë afër xhamatit, po brenda institucionit të bashkësisë islame ka edhe njerëz të ose imam të cilët për hir të vërtetës nuk e meritojnë termin që ata gëzojnë, edhe për shkak se nuk e kanë përgatitjen e duhur, edhe për shkak se nuk intelektualisht nuk është se janë të ngritun, edhe për shkak se shpesh herë nuk kanë të drejtë morale për me folë për problemet të caktuara. A ka, edhe pse numri tyre është relativisht i vogël, kuadër të bashkësisë islame. Tani, kur flasë për pseudo imam që veprojnë kundër jashta rendit të bashkësisë islame, edhe në mesin e tyne ka një grup të caktuar të cilët bëjnë veprimtari të ndryshme, nxisin njerëz, instalojnë ideologji, bëjnë shpërlarje të trunit, mirë po jo të gjithë. Ki edhe brend, edhe jashta institucionit të bashkësisë fetare islame, njerëz të cilët imamët që janë shumë të mirë, që kanë qenë vazhdimisht kundër dhunës, që për hir të vërtetës nuk i kanë bërë thirrje askujt për me bën një veprim të gabuar ose diçka ngjashme, edhe pse këta imam kundërshtojnë rendin e bashkësisë islame me arsyetime të ndryshme mbase nga njëra edhe të drejta. Pse i toleron prap kërkojnë ndjesë për kërkje. Pse i toleron shteti një farë mënyre? Unë nuk besoj që institucionet e sigurisë nuk kanë informacione për këta lloj faktorësh një farë mënyre. Unë ma shumë mendoj që është gabim joni i organizimit të muslimanve, se ne nuk kemi ditë që është me adresu këto parëndasit e brendshme që kemi
brenda komunitetit. Pra bashkësia islame nuk arrit që këta njerëz me i integru dhe me kuptu mendimin ndryshe. Po edhe këta njerëz një pjesë e tyre nuk arrin me pranu mendimin ndryshe të bashkësisë islame ose të imamëve zyrtar cilët janë të vendosur në përxhami dhe këtu vjen konflikti i madh. Pra, mos pranimi i mendimit të lirë të tjetrit ose mungesa e edukatës në argumentim edhe në debate ka sjell deri te këto përçarjet e mëdha. Sikur të ishim ulë si njerëz normal, me bisedu për dallimet e mbrëmshme, për rrugën cilë me minimizu këto dallime, në fakt këta për arsye krejt personale kanë fillu me i lejtë që kanë fillu dallimet mes njëri tjetrit, mes institucionit edhe asaj pjesës jo institucionale, po pastaj edhe këta grupi i imamve jashtë institucionit janë të ndarë në grupacionit të caktume, kemi arritë që edhe njerëzit me ndoa pastaj në prej një komunitetit madhë musliman në mini komunitetet vogla të cilat shpeshherë përdorin gjuhë kogja admirësore në raport me njëni tjetrin. Edhe ky është problem, është një loj sekreti publik që nuk e fletë askush, po që gjithë e dimë. Është kjo një nga prej arsyeve për shembull që fjala vjen edhe një kauzë shumë thjesht që është bëa kryetim tash e sa vite, çështja shamis, nuk janë në gjendje ta çojnë deri në fund për shkak këtyre përplasjeve, përçarjeve. Po kjo është arsyeja tani, nëse një problem elementar është ka kalu pothuajse dy dekada po bëhen që përballen me problemin e njëjtë, edhe nikosisht ne krenojme që jemi komuniteti më i madh shumicë brenda Kosovës me 96% musliman, nuk arrim që një kauzë që është e drejtë e njeriut, e drejtë fundamentale, e garantuar me krejt konventa ndërkombëtare. Nuk kemi arrit me pa presionin e mjaftueshëm të institucionet politike për me ndryshu këj urdhëresë administrative, diskriminuese e madje edhe raciste, fletë që jemi totalisht të paorganizume dhe kemi totalisht problemet të branshme. Se cili mundohet tash me një farforme tendenca për me marë bajrakun se kush me arrit do me thonë, me largu këtë urdhëresë administrative në të kalumen prej të zonë, prej grupacioneve, a imamve, kanë qenë ose partive politike që thrasin, që kanë thirë në vlera islame të tila, që në fakt për mendimin tim ka qenë dështim epokal se cila njëra pas tjetërës, kemi marë derin për fundimin që njerëzit, komuniteti, i zakonshëm me ardhë me formu fushata sensibilizuse, shumë atë fuqishme, në matë rësyshme, me marë hapa konkret për para imamve dhe për para institucioneve. Kjo të regon se sa jo funksionali kanë qenë institucionet edhe sa jo funksional kanë qenë imamët edhe sa të përçam kanë qenë njëni me tjetërin, ma dje edhe partit politike, dini prej një partije politike, u patën bo një 5-6, se cili prej ty në akuzë e tjetërin për tradhëtije të ngjashme, gjendja e komunitetit vërsa ka ardhë të përkërcu. Edhe tani nuk kemi zgjidhje tjetër, më thonë, vetë antarët e komunitetit, vetë njerëz e zakonshëm që kanë përgatitje shumë atë nalt intelektuale se sa vetë imamët, vinë me një fazë saktume që me marë vetë hapat e duhen, për arsye se u bë tepër, është e tepër kjo punë. Madje, mendoj që ky grupacion i njerëzve, ky forloj i establishmentit do të mirëshu vend gjeneratave të reja për se cilin kauzë. Nëse dështon një herë, e ke mundësin që herën e dytë me përmisu gabimin, po nëse dështon vazhdimisht, atëherë dushme pranu faktin që nuk je i aftë për ndryshim. Shumë e qartë, po pse nuk ka një farloj, nuk kanë kurajo njerëzit qoftë, edhe si pjesë e bashkësisë islame, dëmonë në hoxhëllarët këtë rast, po edhe komunitetin nuk ka një farë kritike shumë të hapun e shumë të adresume për kritë të probleme që bitë cilat ti po reflektan. Ndështë ta je bili prej të rallëve që ju e ndesh me kritika e me, për mos me thanë, me komente në ndonjëherë edhe tulta,
për shkak të këtyre qëndrimeve që edhe kritikave që i ka adresuar ndaj institucioneve. Tash në fakt prej paraqitjes sime të parë mediale nuk është janë dalë asnjëherë kritikat prej krejta të taburrëve. Unë vazhdimisht jam mundu me një farë forme me mbrojt ose me minimizu kritikat që më kanë ardhur prej komunitetit ose pjesëtarëve të komunitetit, me i ignoru ato farë teoritë të tyre konspirative, veç me i dhonë hapsirë njerëzve me reflektu, me i dhonë hapsirë njerëzve që mos me gabu, dhe me thonë, me një farë forme e kam përbi tonë këtë presion edhe këtë farë loj linqimi që mërës bapej njerëzve caktume, ideologi caktume, njerëzve që thjesht nuk kanë mendim kritik ose nuk mendojnë heq. Edhe prej pjesës tjetër, prej pushtetit, prej njerëzve të politikës e të medjave cilët herë në cilësë ishin terrorist, herë rekrutus, herë financus në kohën ku se kam pas në asë një cent gjep, gjithë shka tjetër. Pra, du të me usu njëri me jetu me kritikën. Në rrasë se tashon, filloj me ju përgjegjë se cilët që më kritikon nuk muj më rritë kur në cakun cilin unë ja kam vendus vetë vetës për më rritë. Tash, në faktun mendoj që edhe gjeneratet e tjera, gjenerata e re, njerës që janë të edukume dhe që kanë arritjet lartë shkolloreve, që kanë fillu me u sensibilizu dhe me kuptu faktin që duhet me vepru vetë, me ndërmarë vetë hapa, me arsë sa dinë dhe arsë sa mundën, për arsye se jemi lodhë me njerës cilë veç kritikojnë dhe nuk bajnë kur gjë. Ose që kanë ba, kanë ndërmarë hapa cilët kanë qenë edhe dëmshëm. Ke përjetu një eksperiencë shumë të rallë, po si rallë kush ke marrë mësim për i saj. Edhe tash e ke këthy një farë mënyre krejt atë përvoj në një kauz, në një qëllim. Si e shesët situatën në Siria, e interesu ndë njëherë, edhe e interesu është me ndjek zhvillimet atje? Për hirtë vërtetës, ju e dini komplet opinioni publik e dini që periuda qëndrimit tim atje ka qenë shumë e shkurt, mirë po pasojat vrejnë edhe sot e kësaj dite, i kam bartë pasojat në kurrizin tim. Ajo tash shumica më etiketojnë herë si terroriste, herë si pjesëtari luftës e i këthyre, i penduare të tila epitete. Onë mendoj që në fakt, ma shumë janë marrë me gjatë kësaj kohës prej këthimit e deri më sëtë janë marrë me hullumtimin e fenomenit, me hullumtimin e ideologjisë, jam interesu për ngjarjet brenda Sirisë, ngjarjet brenda botës arabe, ngjarjet në përgjësi në globë, ma shumë jam studiu se sa diçka tjetër. Përvoja normalisht që është një loj përparësie, sa do që është e hidhun, vetë jetë është e tili, ka baticat dhe zbaticat e veta, i ka arritjet dhe rënjet e veta dhe do të më mësu me të. Nuk ka përvoj të mirë ose të keqe, ka thjesht përvoj, e cilës dush me mësu edhe mendoj që kam mësu, mirë po jo mjaftushëm, dhe mendoj që përsa na jep Zoti jetë, kemi me mësu. Mendoj që përvoja që kam marrë gjatë kësaj kohë me shërby edhe njerëzve tjerë në parandalim, po ajo që ka është më e rëndësishme me i shërby njerëzve tjerë në një loj pavarësimi intelektual edhe mendur, që mos më bo vegël e askujt, po me mendu thjesht me trunin e vetë, me mendjen e vetë, me mendu dy herë për para se cilit veprim që e marim, mos me leju vetën që më bo një farforme me u nështru askujt, as liderve politik, mos më bo militant politik, mos më bo as militant ndonjë imami të caktum, se thjesht nështrimi, adhurimi i imamve nuk ka të bëjë asgjë me islamin. Njerëzit muslimanë të adhurojnë Zotin, jo njerëjun. Pra ndaj, është obligim që ne me pasu njerëz kur ata janë në të drejt ose në detyrë zyrtare, besimin që ja kemi caktu, po jo me ju nështru edhe me pranu gjdo gabim ose gjdo
fjalë shpesh herë jo logjike ose të pakuptim që ata e flasin. Sot ka shërby kjo eksperiencë një farë mënyre për t'ju dalë krah atyre që ndoshta edhe sot e kësaj dite të lajmërohen ose i lajmërohen institutit për ndihmë? Mendoj që po, më ka shërbim mjaftueshëm për arsye se shpesh herë dikush folë që jo një kategorie të caktume njerëzve do të më marrë me deradikalizim, do të më marrë shteti me të, do të më marrë ata, do të më marrë këta e kemi. Jënë dhe funde po, majme për këtu? Po, dhe rezultati është zero. Po. Pra se cili pretendon që e ka monopolin për me marrë me këtë qashtje të caktume, dikush pretendon se e ka drejtën morale, e drejta morale e fitohet nëse ti, kur njerëzit i kanë pas ato momentet matrana gjatë arrestimit, ti nuk i ke gjyku, nuk i ke shah, ke prit që gjykata me thonë vendimin e vetë. E drejta morale fitohet nëse këtyre njerëzve gjatë kohës sa kanë qenë burg, ti i ke shku në vizit në herë. E drejta morale fitohet nëse ti ke përkrakit të burgosën financiarisht sa ka qenë brenda burgut me nëj pare në kantin, ose ke përkrak familjen e ti jashtë. Unë në shvizoj rastin këtu me falemderu komunitetin që ditë të para të mija të burgut kanë të bu një shumë caktume të parave dhe i kanë dërgu për familjen teme, në kohën shumë shtire, vlerësoj sinqerisht shumë. Edhe me nejtë afer njerëzve kur ata janë të vujt, kur ata i nështrojnë presionit social, gjykimit publik, i nështrojnë shtetit, i nështrojnë gjithë kujt tjetër, e jo me kritiku edhe me u distansu për i tyne të gjatë tonë kohës, edhe mandej kur gjithë shkatë përfundoj me dalë me thonë, e ta shumë po mire me këtë punë, se e kam drejtë e morale, se e kam një titull caktum. Kjo veç e drejtë morale nuk është. Krejtë, hetojmë një farë mënyre anomalin e sistemi drejtësis. Mirë po te ke përjetu mënyrë direkte në kur rezultantin një farë mënyre. Edhe rrëth kësaj qështje, edhe rrëth rastit të ndë konkret, Kam dëgju edhe ty duke thënë që ka qenë gjykim i pa drejtë. Si kanë qenë që ma në raportet e institucioneve me juve personalisht, po dhe me pjestarë tjerë që janë këthy edhe janë dërzu ndërshëta disa për i tynë edhe vullnetarisht. A burojnë këtu gabimet një farënyre e trajtimit kësaj qështje? Lejoni, vetë që të këthejmë të e pyjtja para prakë, ndo me thonë të presionit që më është bo. Jëm tash me një farforme të dikush presioni ka dhe efekt ka efekt të ndryshëm. Nëse dikujt i bën presion të caktum ose tenton me friksu edhe me me kontrollu, po, të dikush ka efekt. Po. Është e çuditshme, po te un ka kundër efekt. Nëse dikush tenton vëndshëm me më imponu bindjet e ti, ose me më kërsnu, ose me më linqu publikisht, ose diçka në gjashme, për kundra zive që kryon kundra efekt ma shumë. Me kanë njerët që friksohemi, nuk i kishim marrë atë rrugë, me kanë njerët që friksohemi, nuk kishim dalë me folë publikisht në kohën kur organizatat saktume kanë qenë në kulmin e fuqisë vetë, me kanë njerët që friksohemi, nuk kishim shku vullnetarisht me Odër-Zumburg, pra menoj që... Dhe si do është nuk e kishi pranur një farmëdyre gabimin hapën, se dhe kjo është një farmëdyre kuzimë? Është, me të thonë drejtën, është gabimin hapa dhe këto gabimin hapa i kam përmenë gjdo herë, qëlimin e kam pasë gjdo herë të pasër edhe nuk kam se mu pëndu për i qëlimit pasër që kam pasë, mirë po gabimet ka ndohet qatë hapave, e hapi gabimi maj madhë është që i kom besu njerëzve që s'kan besë. Këto du të me thonë publikisht se pikrisht njerë që s'kan besë janë gjendje që në fakt kush është rekrutusi për mendimin tim, nuk është rekrutusaj që ka shku vetë edhe ka marrë dika tjetër, saj ka pas guximin me shku vetë, por rekrutusë për mendimin tim është taj personi cili, ose nxitë, është taj personi cili nuk ka lëviz kur kambën për i këti vendi, po i ka organizu dika tjetër për me shku atje. Ndërka që vetë, ka qëndru këtu, ka vazhdu aktivitet, në fund ka ikë, është, kanë dalë, kanë saju etiketa, kanë bo përqamjet matë mëdhaje më rënda komunitetit, që mundet me imaginu dikush, përqarjet matë mëdhaje kanë bo pikrish këta individ.
Edhe për këtë arsye nuk kam tromë shiras respekti, e frikën si okej okay, me hisseq. Te pyetja tjetër, sa kanë qenë korrekte institucionet e sigurisë, momenti arrestimit ka qenë momenti dërmatrant në jetën time, në fakt sikur ata më kishin ftu për me udhëzu, unë do t'isha udhëzu, po mënyra e arrestimit ka qenë tërsisht jo njerëzore. Më mbaj mend e kam falë namazin e sabajt në stacionin policor me dur lidhun, mi kanë tmeru antarët e familjes në 4 të mëngjesit, kur kanë hytë likun 20 veta, mos të më shumë, me orën gjata, sikur me pas kanon të pregadit në i sulm terroristë Lema, që kam qenë në gjumin më të mirë. Pastaj, ajo farë presioni i prokurorisë për me pranu fajsin, shumë sinqerisht, unë e mendoj që edhe këto e thamë pa dorza, struktura ma e organizuar kriminale brenda shoshnjisë kosovarë, është kuj farë trinomi mes të politikës, gjysisë dhe prokurorisë, edhe pastaj këto pjesa bizneseve të paleshme cilët bashkëpunojnë edhe veprojnë me ta, unë mendoj që prokuroria është institucion kriminal. Edhe presioni tyre për me pranu fajsi, në fakt, ka bërë që unë mos më dorëzu durim pikën e fundit, edhe kjo është, me një farforme, ka kriju të ata një lloj ndjenje të hakmarjes, qëka që kanë pas mundësi me bo dhe qëka që kanë bo. Tash nuk mujnë me thonë që po jam brenda sirisë dhe po e refuzoj presmarin në qatë organizata të mu rreziku jeta, edhe po kthejnë në Kosovë dhe po e pranoj fajsim për qeft një prokurorit saktum, se këmë bo dhe se bëjas njëherë. Është, me një farforme, është ofendim për guximin. Edhe, pastaj, po, normalisht që pjesa më e madhe e institucioneve të sigurisë dorën zemër e kanë vërtetuar deklaratën time, kanë marrë dëshmitë njerëzve të tjerë, e kanë ditë saktë që nuk e kam gënyer asnjë fjalë, se sidomos ato që thon publikisht, jam shumë krenar që asnjëherë nuk e kam gënyer publikun, është vërtetuar gjithçka, edhe normalisht që te një pjesë të caktuar ka pas edhe njerëz që kanë ndje keqardhje. Trajtimi në burg, fillimet kanë qenë të shtira, në burgun e Lipjanit, pas taj ka ardhë vazhdimisht të ulecu kalimi prej regjimit në regjim, pjesën e fundit e kam kalun në burgun e Smrekovnicës, aty kam pas rastin me mbajtë të funksionin e imamit për me falë gjumaja për një kohë gjatë, edhe konsideroj që e kam krya detyrë me shumë pasion edhe me shumë qef edhe me ai xhamat cilin e kam pas, besoj që është njëri prej xhamateve që më të mira që një hoxh mund të më pas. Këtë për fund, edhe gjatë në kësaj bisede e përmende që disa prej rekrutuzve një farë mënyrë kam betë të pandëshkull me shumë gjasë, kanë njohuri edhe institucionet e sigurisë për to, po edhe gjatë lansimit fushatës ju thatë që ata mbështeten fuqishëm me fonde prej burimeve të ndryshme. A mundet me shku një farë mënyrë një proces hetimi deri të identifikimi atyre burimeve dhe një farë mënyrë izolimi këtyre faktorve? Isha këthy veç pak ma herët të ajë farë Doracaku që unë e kam hartu për faktorët që kanë nëzit në faktorë shtëtës për shkuarjen e trive të hanë, bashkimin e konflikte. Me qenë që i përmende shkara, po, gjatë bisedës nuk u fokusova aty? Po. Aty përmende politikën, e përmende... Po, gjithë shka tjetër edhe, do me thonë, ketë këta faktorë, mesin e tyne ka qenë edhe kjo farë, edhe pse nuk përmendet në raport, ka qenë edhe kjo farë jo një rëzullaku i këtyre rekrutuzve. Në shumica atyre nuk kam punu, nuk punojnë asë dhe kësaj dite, ndërkaq kanë qenë gjendje që me siguru, me gjeneru të ardhuna për me financu njerës të vullnetit mirë që kanë dorsh me shku atje, është të çuditshme. Kanë qenë kogja aktive edhe në për rrjetet sociale, kanë qenë kogja aktive edhe në jetën publike,
Kanë marrë atëfar rolin, atëfar epitetin e organizatorit, kanë rrahë gjaks në mesin e komunitetit, si kur figura kyqe, në fakt që s'kanë qenë asë njëherë askushi, po që kanë qenë të njohën. Edhe është e çuditshme që pjesa më e madhe e njerëzve që kanë përfundu në burg kanë qenë njerëz të cilët kanë marrë pjesë direkt në konflikt për një kohë shkurt, një kohë gjatë, ose që vetë shka tentu me shku, ndërkaq një pjesë e madhe atyre që personalisht tonë, ose një pjesë e madhe njerëzve i njohin si rekrutus, janë, kanë shpëtu kohë gjalet, ose nuk janë arrestu fare. A qëndron problemi te strukturat e sigurisë, cilat nuk kanë kapacitetet mjaftueshme për me bë hetim të mirëfillt, apo qëndron problemi te këta persona të cilët janë njerëz zakonisht intrigant edhe hetojnë rrezikun edhe dinë me mbulu faktet edhe dinë me rujt vetveten, apo është një faktor tjetër të cilë këta persona në basë se punojnë thjesht për agenda të caktume dhe nuk po du me thonë ato, po në basë do një prej tyre e ka diko që i rrimë bra pa diku. Kjo betet nivelin e supozimeve, po qka është fakt? Fakt është që ne njohim njerëz, që kanë rekrutu njerëz, edhe që nuk janë dënu. Albert, falënderit shumë që gjithë e kohë për këtë bashkëbisedim. Shpesoj që spari fushata të vijoj për zëmbari, edhe institutit cilën ju e keni themelu të korë suksese. Falënderit shumë për ftesën edhe njëherë. Një gjë duhet të dim që kampanja synim e ka thjesht nuk drejtohet kundër askujt, synim e ka drejtohet të masat e reja, të njerëz të ri, që me ngrit nivelin e mendimit kritik edhe pavarësinë e mendimit. Edhe tek të rritan në Kosovë, edhe tek diaspora jonë, në mënyrë që me kriju gjenerata të reja të afta për me mendu në mënyrë të pavarën. Faleminderit njëherë për ftesën edhe shpresoj që të kemi rezultat. Faleminderit. Faleminderit juve.